Përshëndetje nga lajmet e orës 15 këtu në Top Channel. Ju njoh me titujt kryesor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli sot rezultatin e votimeve në 3 qarqe të mëdha të vendit, në Tiranë, Durrës dhe në Elbasan, ku fitues është Partia Socialiste. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike kërkojnë anulimin e vendimit dhe vendosjen në dispozicion të dokumentave. Partia Demokratike kundërshton rezultatin e zgjedhjeve në qarkun e Kukësit. Në dokumentin e saj, Partia Demokratike denoncon presion ndaj votuesve, përdorimin e administratës publike dhe burimeve shtetërore në funksion të fushatës së Partisë Socialiste. Gjithashtu, demokratët kërkojnë hetim për dështimin e votës së diasporës. Për zgjedhjet janë 107 kallëzime në prokuroritë e vendit. Nga këto janë regjistruar 47 procedime penale në disa prokurori, me më shumë raste në Tiranë, Elbasan dhe Fier. Janë arrestuar 7 persona, 6 kallëzime janë dërguar Spakut. Kryeministri Rama tha se Shqipëria është Italia e re me 12 milion turistë. Gjatë një interviste, ai theksoi gjithashtu përparimet në energjinë e gjelbër dhe theksoi prioritetin për integrimin në Bashkimin Evropian, duke komentuar sfidat dhe mundësitë që kjo perspektivë sjell për vendin. Pas turit të saj në Ballkan, shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, tha se është momenti më i mirë për zgjerimin e Unionit, që vendet e Ballkanit duhet ta shfrytëzojnë. Kallas ishte në Beograd, Prishtinë dhe Shkup dhe mesazhi vlen për të gjithë, edhe Shqipërinë. Do të shohim tani pas hapi materialet e përgatitura nga gazetarët tanë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli sot rezultatin e votimeve në 3 qarqe të mëdha të vendit, në Tiranë, Durrës dhe në Elbasan, ku fitues është Partia Socialiste. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike kërkojnë anulimin e vendimit dhe vendosjen në dispozicion të dokumentave. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u mblodh për të miratuar rezultatet e 11 majit edhe për 3 qarqe të tjera. Pak përpara miratimit, përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike në KQZ, Franci Nuri, përsëriti të njëjtën kërkesë, si edhe për qarqet e miratuara më parë. Për Elbasanin, Durrësin dhe Tiranën, sepse kemi kërkuar dokumenta që kanë të bëjnë e para me kryqëzimin e dhënave të PEI-t për gjithë qarqet praktikisht, për gjitha zonat zgjedhore, sepse do na duhen si prova për ankimimet tona, kryqëzimin e dhënave për çdo qark. Kemi kërkuar dokumentat tjera që kanë të bëjnë me auditimin e listave të atyre zonave zgjedhore. Kemi kërkuar po ashtu dhënat tjera zyrtare që kanë të bëjnë me proces verbalet. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi shpalli miratimin e rezultatit për këto 3 qarqe. Ndërkohë do të përgatisim dokumentacionin e kërkuar sipas jush edhe për këto 3 qarqe, në vijim të asaj çfarë keni kërkuar për qarqet e tjera. Por duke qenë se jemi në detyrimin për të miratuar tabelat e rezultatit, jo më vonë se 48 orë nga momenti që janë depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, jemi detyruar që të vazhdojmë me procedurën e miratimit. Dhe për qarkun e Tiranës, për qarkun Elbasan, për qarkun Durrës. Partia Demokratike ka dorëzuar ankesën zyrtare për të kundërshtuar rezultatin e zgjedhjeve në qarkun e Kukësit. Në dokumentin e saj, Partia Demokratike denoncon presion ndaj votuesve, përdorimin e administratës publike dhe burimeve shtetërore në funksion të fushatës së Partisë Socialiste. Gjithashtu, demokratët kërkojnë hetim për dështimin e votës së diasporës. Partia Demokratike paraqiti sot ankesën për të rrëzuar shpalljen e rezultatit të zgjedhjeve nga KQZ-ja për qarkun e Kukësit. Me anë të një shkrese të gjatë, demokratët shpjegojnë arsyet se pse nuk duhet të njihet rezultati i zgjedhjeve në qarkun ku ata vetë dolën të parët dhe morën 2 deputet përkundrejt njërit që mori Partia Socialiste. Në dokument PD-ja nënvizon se ka raste të dokumentuara të presionit ndaj votuesve në Kukës, Tropoj dhe Has, përmes intimidimit dhe kërcënimeve të drejtë për drejta ndaj mbështetësve të opozitës. Sipas vëzhguesve ndërkombëtar, është vërejtur një klim frike që ka penguar pjesëmarrjen e qytetarëve në aktivitetet e opozitës, si dhe presion ndaj familjeve për të mbështetur partinë në pushtet.
Partia Demokratike akuzon gjithashtu përdorimin e burimeve shtetërore dhe klientelizmin si mjete për të ndikuar rezultatin, përmes shpërndarjes së ndihmave sociale, emërimeve të orientuara politikisht dhe investimeve publike të targetuara. Një tjetër pikë kritike në ankimim është trajtimi i votës së diasporës, e cila cilësohet si dështim total. PD-ja pretendon se nuk janë përmbushur detyrimet ligjore për dërgimin e zarfeve me fletët e votimit në adresat e zgjedhësve të regjistruar jashtë vendit, ndërkohë që as KQZ-ja dhe as kompania postare ndërkombëtare nuk kanë paraqitur prova mbi realizimin e këtij procesi. PD-ja thekson se në të gjitha qendrat e votimit të Kukësit është evidentuar përfshirja aktive e administratës publike në mbështetje të partisë në pushtet, përmes presionit ndaj nëpunësve civil dhe shpërndarjes së benefiteve me natyrë politike. Po ashtu, theksohet prania e individëve me precedent penal në fushat dhe blerja e votave përmes shpërblimeve dhe bonuseve nga shteti. Në vijim të këtyre akuzave, PD-ja ka paraqitur dhe një denoncim zyrtar ndaj drejtuesit politik të PS-s për qarkun Kukës, Eduard Shalsi, duke akuzuar për shkelje të ligjit. Sipas PD-s, Shalsi ka zhvilluar një takim elektoral në ambientet e drejtorisë së policisë së Kukësit, ku thuhet se u është kërkuar punonjësve të mbështesin PS-n. Pretendimet e PD-s, thuhet në dokument, përforcohen edhe nga raporti OSBE Odirit i datës 12 maj 2025, i cili nënvizon përdorimin e burimeve publike nga partia në pushtet, mungesën e barazisë në garë dhe fushatën e polarizuar. Në raport theksohen rastet e censurës ndaj gazetarëve, intimidimit të votuesve dhe përdorimit politik të administratës. PD-ja kërkon dokumentat që tregojnë se si ka votuar diaspora, por edhe regjistrimet audio-video të procesit të numërimit. Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore ka kërkuar zyrtarisht institucioneve shtetërore të zgjedhjeve dhe KQZ si informacion të detajuar mbi materialet zgjedhore të sekuestruara në qytetin e Peshinit më 22 maj 2025. Sipas Partisë Demokratike, falëndërhyrjes së menjëhershme të kandidatit të saj në qarkun Elbasan, u bëj mundur dokumentimi i pranisë së fletëve të votimit që ngjasojnë me ato origjinale të zgjedhjeve të 11 majit, së bashku me lista zgjedhësish, bejgj akreditimi, dokumente identifikimi dhe shuma të mëdha parash, të gjitha në një ambient privat. Pas publikimit në media të lajmit se policia i cilësoi këto fletë si të falsifikuara, Partia Demokratike kërkon nga institucionet të bëhet publike nëse është kryer ekspertizë kriminalistike mbi materialet e sekuestruara, të jepet informacion mbi laboratorin që ka analizuar provat dhe përfundimet teknike, të lejohet kryerja një ekspertize të pavarur, vendase ose ndërkombëtare, të deklarohet nëse ndonjë nga këto fletë është gjetur në kutitë e votimit në qarkun Elbasan apo GTK. Partia Demokratike i kërkon institucioneve që çështja të trajtohet me prioritet absolut dhe me transparencë të plot në funksion të integritetit të procesit zgjedhor dhe interesit publik. Për zgjedhjet janë 107 kallëzime në prokuroritë e vendit. Nga këto janë regjistruar 47 procedime penale në disa prokurori, me më shumë raste në Tiranë, Elbasan dhe Fier. Janë arrestuar 7 persona, 6 kallëzime i janë dërguar SPAK-ut. Në 11 qytete, prokurit lokale po hetojnë mbi dyshime se disa subjekte zgjedhore dhe kandidat u ndaluan gjatë fushatës për të ushtruar veprimtarinë sipas kodit zgjedhor, se materialet zgjedhore janë falsifikuar, janë kanosur zgjedhësit dhe se është shkelur e drejta e zgjedhësve dhe është përdoruar autoriteti. Në bilancin e bërë publik nga Prokuroria e Përgjithshme, deklarohet se janë në hetim 47 çështje të tilla, nga 107 kallëzime të referuara më së shumti, nga policia gjyqësore, por dhe nga përfaqësuesit e politikës, por dhe të deleguara nga Prokuroria e Posaçme, që ka vlerësuar se nuk ishte kompetente në disa çështje. Statistikisht, numrin më të lartë të hetimeve e kryeson Tirana dhe Elbasani, me nga 9 hetime, më pas në vend të dytë Fieri dhe Tibra me nga 7 çështje të hapura, dhe në vend të tretë Lezhë dhe Gjirokastra. Për të pasuar me hetime në zhvillim e sipër në Shkodër, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Ky i fundit vetëm një dosje në procedim. E ndërsa të dyja prokurorit vazhdojnë të ngelen besnike transparencës vetëm për kallëzimet dhe referimet, dihet fare pak se çfarë po ndodh në thelb me hetimet mbi krimet zgjedhore. E dukshme është vetëm një anë, ajo e vazhdimit të sekuestrove që aprovohen nga gjykata e posaçme për të sekuestruar aparate telefonik, sikurse ndodhi së fundmi edhe në Bashkinë e Bulqizës. Edhe SPAK ka folur më herët me gjuhën e shifrave duke treguar për publikun se po heton 39 çështje, nga të cilat 2 janë për shpërdorim të funksionit publik për qëllime politike dhe gjithë të tjerat për shitblerje vote.
por në kategorinë e korrupsionit në zgjedhje. SPAK deri më tani ka finalizuar vetëm 2 arrestime, kurse prokurit lokale mbajnë stafetën e prangosjeve për akuzën e shkeljes të fshehtësisë së votës. Pavarësisht përditësimit të statistikave, deri më tani vazhdon të jetë i njëjtë numri i të dyshuarve të arrestuar prej 11 majit, që është 7 persona të dyshuar dhe të hetuar për krime zgjedhore. Ndërsa në vijim do të vazhdojmë të kemi ping-pongun midis prokurorive për shpalljen e moskompetencës të hetimit të krimeve elektorale. Për Top Channel, Anila Hoxha. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha tha sot se opozita nuk do të pres vjeshtën, por do të përgatisë dhe do të dorëzojë tani tek ndërkombëtarët raportin për parregullsitë në zgjedhje. Kryetari i Partisë Demokratike Dr. Sali Berisha vjoi denoncime duke ngritur pretendime për parregullsi në zgjedhjet e 11 majit, tregoi nga selia blu hapat që do të ndërmarrë opozita në vazhdim. Opozita nuk mund dhe nuk duhet të pres vjeshtën. Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë madhështore po përpilon raportin, të cilin do t'ja u paraqes të gjitha forumeve, institucioneve ndërkombëtare dhe qeverive të vendeve të lira. Natyrisht, fjalën e fundit do ta thonë qytetarë shqiptar. Duhet të ngrihemi dhe të mos pranojmë kurrë i farsë të tillë të shëmtuar. Kryeministri Rama tha se Shqipëria është Italia e re me 12 milion turist. Gjatë një interviste, ai theksoi gjithashtu përparimet në energjinë e gjelbër dhe theksoi prioritetin për integrimin në Bashkimin Evropian, duke komentuar sfidat dhe mundësitë që kjo perspektivë sjell për vendin. Në intervistë Rama shpjegoi se si arriti të marrë edhe mandatin e 4. Kryeministri Edi Rama, duke folur për performancën e sektorit të turizmit dhe shifrat e turistëve të viteve të fundit, thotë se sot Shqipëria mund të quhet një Itali e re. Vitin e kaluar mbyllëm me 12 milion turistë, kjo është shifër e jashtëzakonshme për një vend me vetëm 2.4 milion. Na duhet të vëmë ekuilibër midis masives dhe cilësores, në të kundërt rrugës mund të humbim jo vetëm mundësinë për të qenë Zvicra, që nuk mendoj se e kemi, por edhe mundësinë për të qenë një Itali e re. Kryeministri foli për mundësitë e Shqipërisë në pasjen e energjisë tërësisht të gjelbër. Ne kemi 100% energji të ripërtëritshme. Problemi është se kemi shumë energji hidrike dhe tashmë po ngrem energjinë diellore. Ka kompani franceze që kanë ardhur dhe kompanitë të tjera për të ndërtuar objekte për energjinë diellore. Kështu që energjia është padyshim një nga frontet. Edi Rama dha këtë opinion si e shikon ai Bashkimin Evropian sot. Një nga problemet që shon Bashkimin Evropian është vështirësia e daljes me një vendim, pasi ka shumë mjek për një pacient që hahen me njëri tjetrin për të gjetur diagnozën, hahen se cili është mjekimi i duhur dhe në një farë mënyrë BE-ja po vuan nga ky proces demokratik, por nga ana tjetër i duhet padyshim të ruajë demokracinë. BE-ja duhet të mendojë se mënyra e vetme për të bërë përballë fuqive që po dalin në pa dhe këtij rendi të ri që po lind është të bëjë të pamendueshmen për të thyer fuqishëm paragjykimet që janë krijuar. I pyetur për sigurimin e mandatit të 4 dhe prioritetet, Edi Rama dha këtë përgjigje. Ndoshta fitoj sepse nuk jam një socialist i mirë. Tani që flasim, 3 gjërat kryesore për ne janë BE-ja. Dritarja e mundësisë është hapur. Është shumë e trisht dhe na duhej Putini dhe kjo dritare mundësie të hapej, sepse ishte agresioni i tij kundër Ukrainës që i zgjoi të gjithë nga gjumi dhe e ktheu në veprim mesazhin për herë shumë të qartë, për vetëm me fjalë se një ditë Europa do të jetë e bashkuar. Sikurse në samitin e Komunitetit Evropian, Rama nuk harroi të përmendte në këtë intervistë edhe presidentin amerikan. Unë shpresoj që edhe zgjedhjet e Donald Trumpit do ta shtyjë Europën të kthejë në veprim me gjërat e duhura. Nëse ne ja dalim, atëherë 4 mandatet do t'ja kenë vlejtur. Teksa thekson se politika jashtme shqiptare është e linjëzuar 100% me BE-n, Edi Rama flet për marrëdhëniet e ngrira Shqipëri-Rusi dhe ato me Kinën. Vizita e fundit e nivelit të lartë në Moskë ishte në vitin 1960. Ne nuk kemi vizituar kurrë Kremlinin, nuk kemi pasur kurrë vizit nga Kremlini apo ndonjë qeveritar i lartë atje,
për shkak të historisë, por edhe sepse nuk kemi ndonjë oreks për t'u afruar me Rusin. Nuk kemi as para ruse, as investime ruse, as gjë të tillë. Me Kinën kemi një marrëdhënie të mirë, jo si me Rusin. Kemi një marrëdhënie të mirë, por sërish nuk ka investime kineze, nuk ka një bashkëpunim të madh, siç ka midis Serbisë, Maqedonisë së Veriut apo Malit të Zi dhe Kinës. Prodhimi i energjisë elektrike nga burimet të gjelbra është rritur në Shqipëri. Shifra tregojnë dyfishim të energjisë nga fotovoltaikët, më së shumti energjia prodhohet nga hidrocentralet publik dhe privat. Prodhimi i energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme ka pësuar një rritje të konsiderueshme edhe në vitin 2025. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se prodhimi nga centralet fotovoltaike gjatë tremujorit të parë arriti në 176.381 megavator, 2.5 herë më shumë se njëjta periudhë një viti më parë. Sipas ekspertëve të energjisë, ndikim të ndjeshëm kanë dhënë rezultatet e prodhimit në centralin e Karavastas. Kemi një rritje të prodhimit vendas të energjisë elektrike, po jo në përqindje të madhe, por kemi përsëri është një rritje e prodhimit vendas. Gjithashtu kemi dhe një rritje të konsumit të energjisë elektrike nga ana e konsumatorëve. Sepse periudha e 3 mujorit të parë është një periudhë që familjari konsumon më shumë energji për shkak të temperaturave të ndryshme, siç dihet në Shqipëri nuk kemi alternativë tjetër të konsumit për ngrohje, po energjia elektrike përbën pothuajse 99% të gjithë asaj që ju duhet konsumatorit familjar. Ndalur në tërësi sasia energjisë elektrike të prodhuar për gjatë këtij tremujori, sipas Institutit të Statistikave, përllogaritet në rreth 2.23 milion megavator energji, duke shënuar një rënje me 9.8% në raport me një vit më parë. Kjo si pasojë e temperaturave të larta që prekën vendin. Më së shumti prodhimi u realizua nga hidrocentralet publike në masën 45.8% dhe nga hidrocentralet private e koncesionare në masën 46.3%. Po të shofish prodhimin e hidrocentraleve publike me atë jo publike, që do të thotë hidrocentralet e vegjël dhe hidrocentralet e tjerë të cilët janë në treg të lirë, është pothuajse i barabartë. Investimet e kryera ose të realizuara në sektorin privat janë rezultative dhe po arrin atë që quhet prodhimi i energjisë elektrike të jetë në pjesë të barabarta sa që janë edhe hidrocentralet publike. Qytetarët rritën ndjeshëm konsumin këtë fillim vit, duke arritur vlerën e 1.791 gigavatorëve, ndërsa humbjet në rrjet vijuan rënien, duke arritur në 21.1% të totalit të energjisë. Është hapur sot për kalimin e mjeteve tuneli Llogaras në Vlorë dhe që shkurton në kohë, por edhe në kilometra, rrugtimin drejt Bregdetit. Prej sot datë 24 maj, kalimi në tunelin e Llogaras është pa pagesë deri më 15 shtator. Ky është një nga investimet më të rëndësishme infrastrukturore që shkurton ndjeshëm distancën drejt jugut të vendit dhe pritet të ketë një impakt në zhvillimin e turizmit. Tuneli ka një gjatësi prej rreth 6 kilometrash dhe një lartësi prej 4.8 metrash. Ai u hap për herë të parë në korrik të vitit të kaluar, ndërsa pas përfundimit të sezonit turistik, u ndërmorën punime shtesë për përmirësimin e qarkullimit, duke përfshirë instalimin e sensorëve në rrugë, ventilatorëve, kamerave të sigurisë dhe sistemeve të tjera mbështetëse. Prej orës 9 të kësaj të shtune, tuneli është plotësisht i aksesueshëm për automjetet. Vetëm në 3 orët e para, nga ora 9 deri në 12, kanë kaluar rreth 800 automjete. Jemi shumë të kënaqur. Inshallah shkojmë kështu gjitha gjërat mbaj për shkënjë. Patjetër. Goxha shkërton vetëm kthesat andaj që të mendosh. Po, për punë, shpesh. Edhe sa morëm lajmin dje, thamë shqyr. Rrugët e zhvillojnë atë turizmin, biznesin edhe sidomos tunelet. Na kurto rreth një orë. Minimali është gjysmë ore rrugë. Për makinat e vogla, për makinat e mëdha edhe një orë. Në tunel do të qëndrojnë në gatishmëri 24 orë shërbimi zjarfikës, ndërsa nga të dyja anët do të ketë praninë e policisë rrugore. Shefi i këtij shërbimi Luan Kapaj konfirmon se monitorimi do të jetë i përhershëm. Tjetë në masa të sigurta për mbrojtje nga zjarri dhe çdo lloj incidenti të ndryshëm që mund të ndodhi brenda tunelit të Llogaras. Efektivi i shërbimit zjarfikës është i kompletuar me mjete, me pajisje, me veshje të domosdoshme për ndërhyrje në çdo lloj situate. Për momentin janë 4 punonjës zjarfikës që janë të domosdoshëm për ndërhyrje në momentin e parë. Në rast se ka situata të jashtëzakonshme, menjëherë përgjigjet stacioni i Vlorës me mjete dhe pajisje.
Tuneli Llogaras konsiderohet si një prej veprave më të mëdha infrastrukturore në jug të vendit. Ai përshkrohet për më pak se 7 minuta dhe është vlerësuar maksimalisht si nga qytetarët vendas ashtu dhe nga turistët e huaj. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se shqiptarët më së shumti preferojnë që pasurinë e tyre ta përkthejnë në prona të patundshme sesa në llogari bankare. Të pasurit një pronë dhe trashëgimia e saj tek brezat pasardhës i ka orientuar shqiptarët të investojnë më shumë të ardhurat e tyre në pasuritë e patundshme sesa ruajtja në llogaritë bankare. Një studim i Bankës së Shqipërisë mbi gjendjen financiare të familjeve shqiptare mbi një përqindje të caktuar të popullsisë tregon se 95% kanë deklaruar se zotërojnë të paktën një pronë të patundshme. 95% kanë deklaruar se zotërojnë të paktën një pronë të patundshme, dhe kjo peshë ka shënuar një rritje të vogël me 0.3 pikë%. 93% e tyre deklarojnë se zotërojnë 1 deri në 2 prona të patundshme, kryesisht të llojit shtëpi banimi ose kombinimi një shtëpie banimi dhe një pronë tjetër si tokë, dyqan, godin. Nga ana tjetër, vetëm 1% deklarojnë se zotërojnë më shumë se 2 prona të patundshme, ndërsa rreth 6% kanë deklaruar se nuk zotërojnë asnjë pronë. Sa i takon pasurive financiare, situata është më ndryshe. Vetëm 61% e familjeve që kanë investime i mbajnë ato në formë depozitash ose llogarish bankare, një rënje kjo prej 8 pikë% krahasuar me një vit më parë. Nga përgjigjet e dhëna lidhur me zotërimin e pasurive financiare nga familjet, rezulton se për periudhën e vërtetuar, 10% e totalit të kampionit, familja huamarrëse dhe jo huamarrëse, dhe 16% e grupit e familjeve huamarrëse nuk zotërojnë asnjë lloj pasurie financiare. Por mbështetja është shtuar tek pasuritë e paluajtshme dhe mungesa alternativave të tjera financiare. Sipas ekspertëve, rrezikon ta bëjë strukturën financiare familjare më të ndjeshme ndaj rreziqeve ekonomike. Shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, tha se është momenti më i mirë për zgjerimin e Unionit që vendet e Ballkanit duhet ta shfrytëzojnë tani. Kallas ishte në Beograd, Prishtinë dhe Shkup dhe mesazhi vlen për të gjithë, edhe Shqipërinë. Por më së shumti, gjatë këtij turi ajo ngulmoi në rinisjen e një dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, proces i cili ka ngecur. Turi i saj ballkanike çoi shefen e diplomacisë europiane Kaja Kallas në Beograd, Prishtinë dhe Shkup, nga ku përcolli një mesazh të përbashkët që vlen edhe për pjesën tjetër të rajonit, e cila aspiron antarësimi në Bashkimin Evropian. Shfrytëzojeni momentin aktual që kemi për zgjerim. Europa e Bashkuar është një vizion për të cilin duhet të punojmë të gjithë. Ky proces ka vazhduar për një kohë të gjatë, por ka gjithmonë një moment politik, dhe ky moment politik është pikërisht tani. Por ndërsa mesazhi ishte qartë si pozitiv, Kallas nuk nguroi të tregonte edhe detyrimet. Ajo ja bëri të qartë Serbisë se reformat janë mënyra e vetme për të avancuar në rrugën drejt BE-s. Nuk ka rrugë të shkurtra për antarësim. Këtu në Beograd duhet të bëhet përparimi vërtet dhe hapat e ardhshëm janë shumë të qartë. Ato përfshin lirinë e medias, luftën kundër korrupsionit, reformat zgjedhore, tha ajo, ndërsa paralajmëroi më tej lëvizje në procesin e ngecur të dialogut Kosovë-Serbi. Normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën nuk është vetëm përmirësimi i marrëdhënieve. Është thelbësore për të ardhmen europiane të Serbisë. Është koha për të kapërcyer të kaluarën dhe për të fokusuar në të ardhmen e përbashkët. Kam në plan të ftoj përfaqësuesit nga Beogradi dhe Prishtina në Bruksel sa më shpejt të jetë mundur për të diskutuar hapat konkret përpara. Edhe më ngrohtë ishte qasja në Kosovë, ku Kallas u shpreh se vendi i përket familjes europiane. Ndonse e përsëriti dhe atje se progresi mund të arrihet vetëm përmes reformave të qëndrueshme. Në kohën kur pas zgjedhjeve të shkurtit ende nuk ka dritë jeshile për konstituimin e parlamentit dhe normalizimin e jetës politike, Kallasi e vuri në duke rëndësinë që Kosova të ketë sa më parë institucione për të përfituar nga plani i rritjes, që është paketa financiare e BE-s e hartuar për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Në Shkup ajo pati edhe më shumë lëvdata për progresin e vendit drejt Bashkimit Evropian, duke nënvizuar se Maqedonia e Veriut është përfituesja e parë e kësaj pakete në rajon. Ju thjesht po përshkruanit se sa mirë po ecën ekonomia juaj, mendoj se edhe ne përfitojmë nga kjo. Jeni vendi i parë në rajon që nënshkruat një partneritet të sigurisë dhe mbrojtjes me Bashkimin Evropian, u shpreh Kallas në konferencën për shtyp me kryeministrin Maqedonas Hristijan Mickoski. Në sloganin Krah për krah, antarë të komunitetit LGBTQ marshuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke dhënë një mesazh të qartë për barazi, pranueshmëri dhe solidaritet. Ky marshim nuk ishte vetëm një simbol i krenarisë dhe identitetit, por edhe një thirrje për shoqërinë që t'i mbështesë në betejën kundër diskriminimit dhe për të drejtat të barabarta për të gjithë.
Pjesëmarrësit, përfaqësues të komunitetit, aktivist dhe mbështetës nga fusha të ndryshme, sollën ngjyra, mesazhe paqeje që theksojnë rëndësinë e empatisë dhe ndërgjegjësimit. Në një klim globale ku të drejtat njerëzore shpesh sfidohen, kjo ngjarje shërben si kujtesë se liria për të qenë vetvetja është një e drejtë që duhet mbrojtur kudo dhe për të gjithë. Në aktivitetin e kësaj të shtune, ishte e pranishme Ministre e Mbrojtjes Sociale, përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, dhe përfaqësues të shoqërisë civile në Tiranë. Pesë shqiptarë që i fshiheshin drejtësisë italiane duke u strehuar në Angli janë arrestuar nga autoritetet britanike me akuza për trafik ndërkombëtar të drogës. 5 shtetat shqiptar janë prangosur nga policia angleze si të kërkuar nga drejtësia italiane për krime të ndryshme kryesisht në trafikun e drogës, për t'i shpëtuar përballjes me drejtësinë italiane. Ata kishin zgjedhur si vendfshehje Anglin përpara gjykatës së ekstradimeve, City of Westminster Magistrate Court. Doli Fatjon Haskaj. Nga dokumentet e para prej Top Channel, 41 vjeçari akuzohet për tentativë vrasje dhe plagosje. Geraldo Bejaj është prangosur në zonën Cottage Grove të Londrës. 35 vjeçari Beja akuzohet për trafik droge dhe si pjesë e një organizate të krimit të organizuar. Sipas medias italiane, ai bashkëdrejtonte këtë grup kriminal së bashku me një maroken. Ata janë përgjegjës për trafikun dhe shitjen e disa tonelatave kanabis që transportohej nga Shqipëria. Është prangosur për llogari të Italisë dhe Mariglen Qefaliaj, 41 vjeç. Ndaj tij rëndojnë 14 akuza për trafik droge. Ndërsa ndaj Fatjon Haskaj nisi procesi shqyrtimit të ekstradimit për akuzën e prokurorëve italian lidhur me tentativë vrasje. I kërkuari tjetër i drejtësisë italiane Gëzim Topalli është arrestuar në zonën e Harrow në Londër. Topalli, 41 vjeç, ka llogari të hapura me drejtësinë italiane, si i akuzuar me 10 akuza për trafik droge dhe po aq akuza për grabitje të sendeve me vlerë. Donald Trump tregoi se nuk ka tërheqje nga lufta tregtare me Bashkimin Evropian dhe deklaroi se do të ketë tarifa 50% që nga 1 qershori. Donald Trump nuk është lëkundur përpara paralajmërimeve të Bashkimit Evropian se nuk do të qëndrojë duar kryq ndaj tarifave të larta të tij. Presidenti amerikan kërcënoi të premten me vendosjen e një tarife doganore prej 50% për mallrat nga Bashkimi Evropian, duke përmendur mungesën e përparimit në negociatat aktuale tregtare si arsye dhe duket se i qëndron këtij vendimi. Barierat e forta tregtare të tyre, TVSH-ja, gjobat qesharake për korporatat, pengesat jo tarifore në tregti, manipulimi me valutën, pa ditë e pa drejta dhe të pajustifikuar kundër kompanive amerikane dhe shumë gjëra të tjera kanë sjellë një deficit tregtar me SBA-n më të madh se $250 milion në vit, një shifër konkretisht e papranueshme. Për këtë arsye, propozova vendosjen e një tarife të drejtë për drejtë prej 50% ndaj Bashkimit Evropian, duke nisur nga data 1 qershor. Gjatë nënshkrimit të një urdhri ekzekutiv në zyrën ovale, kreu i shtetit amerikan e përforcoi më tej mesazhen drejtuar bllokut. Nuk po kërkojmë marrëveshje. Marrëveshjen e kemi vendosur tashmë dhe ajo është 50%. I vetmi lëshim që Trumpi duket se është i gatshëm të bënte, është një shtyrje e këtij afati. Nëse dikush vjen dhe dëshiron të hapë një fabrikë këtu, mund të flasim për një shtyrje të vogël, tha ai, duke përsëritur edhe një herë bindjen e vet se vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë bashkuar për të përfituar nga SBA-ja. Zëdhënësi i Komisionit Evropian Olof Gill nuk e komentoi deklaratën e Trumpit, duke thënë se po pret një herë përfundimin e bisedimeve ndërmjet Maroš Šefčovič, Komisioneri Evropian për tregti dhe përfaqësuesi tregtar amerikan Jameson Greer. Gjermania dhe Franca kanë hartuar një letër non-paper ku kërkojnë ndërprerjen e ndihmës së Bashkimit Evropian për Republikën Srpska. Një non-paper apo dokument jo zyrtar i hartuar nga Franca dhe Gjermania me në fokus Republikën Srpska në Bosnjë tregon nga dishmërinë e tyre për të frenuar hovet nacionaliste të enklavës serbe. BE-ja thuhet në dokument duhet të pezullojë projektet financiare që janë të dobishme për Republikën Srpska dhe të shqyrtojë vendosjen e sanksioneve ndaj individëve të caktuar në këtë entitet të Bosnjë-Hercegovinës, të cilët minojnë sovranitetin dhe rendin kushtetues të vendit. Në dokumentin që ka pak më shumë se 2 faqe, thuhet se kriza aktuale kushtetuese përbën sfidën më serioze për sovranitetin, unitetin dhe integritetin territorial e funksional të Bosnjës në 30 vitet e fundit.
Ekzistenca e këtij non-paperi u bë e ditur nga shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe, Milan Mojsilović, pas një mbledhjeje të Këshillit për Siguri Kombëtare, kur ai tha se dokumenti që u prezantua nga presidenti serb Aleksandar Vučić vështirëson së tepërmi pozitën e Republikës Srpska. Sipas autorëve, kjo e fundit ka ndërmarrë disa veprime dhe procese ligjore që minojnë rendin kushtetues, sidomos pas dënimit të presidentit të saj Milorad Dodik nga gjykata e Bosnjë-Hercegovinës për mosbatimin e vendimeve të përfaqësuesit të lartë ndërkombëtar. Qëllimi menjëhershëm i dokumentit është fuqizimi i ligjeve jo kushtetuese dhe tërheqja e draftit të ri kushtetues. Sipas autorëve, masat që duhet të ndërmerren përfshin kufizimin e mbështetjes financiare për Republikën Srpska, vendosjen e sanksioneve, ngadalësimin e procesit të antarësimit në BE dhe ndërprerjen e kontakteve me zyrtarët e këtij entiteti. Dhe ishte gjithçka për atitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.